Jo armëve kimike në Shqipëri. Qindra të rinjë të rritur u janë bashkuar protestave masive në Korçë dhe në Lushnje. Me parulla në duar, kanë bërë thirrje qeverisë të mos lejoj bomben e sirisë në vendin ton. Shqipëria është vendi dytë në botë nga përmbajtja e saj në New York. Që do të thotë, 60% e burimeve të lumejve vijnë nga nën toka dhe veç 20% prej shiut. Dhe imaginojmë si kur të toksikohet mjeksa ku ndodhe, ku pretendohet që do bëhet demontimi i armëve. Presojmë që pas kësaj proteste të ketë organizime të tjera, sepse këtu nuk po flasim domethënë për qëllime të vogla, po flasim për jetën e njerëzve tanë, Shqipërisë dhe të atyre brezave që do vinë më vonë. Në dyshimin se protestat mund të shpërfillen, qytetarët kërkojnë referendum për këtë çështje. Protestës së studentëve në Korçë janë bashkuar dhe tifozët e skuadrës së Skënderbeut. Ne edhe për mbetjet plerat që kanë sjellë, s'kemi qenë dakord si qytetë, kemi alergji nga këto gjëra. Kjo është një diskriminim që i bëhet popullit shqiptar, i bëhet qytetit ton, i bëhet çdo kujt që ndjen veten shqiptar. Tubime të tilla po shtrihen në të gjithë vendin. Ato do të vazhdojnë edhe ditët e ardhshme.